Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se u takua. Ne sot do të trajtojmë një simsimore roli i personaliteteve të rilindjes kombëtare në ngritjen e vetëdijes kombëtare. Edhe në këtë simsimore ju do të në fund të saj të arrini të përmbushni këto dy kërkesa, pra apo rezultate, të përshkruani rolin e rilindjes shqiptar në ngritjen e vetëdijes kombëtare dhe të identifikoni disa nga personalitetet më të rëndësishme të rilindjes kombëtare shqiptare. Pak a shumë ne, në orën paraprake, përmenëm disa prej personaliteteve, Naum Begjil Haxhin, Irin Derana, Deradën, Konstantin Kristofor Idhën, Themi Mitkun, etë tjere, etë tjere. Pra, janë këto të periudhës parë të rilindjes kombëtare shqiptare. Roli i elitës intelektuale në zhvillimin e ndërgjegjes kombëtare. Krahas kryengritjeve të armatosura, një rol të veçantë në formimin e ndërgjegjes kombëtare patën edhe intelektualet brenda dhe jashtë vendit. Veçanërisht, arbëreshët e Italisë dhe diaspora, nga nisi nacionalizmi shqiptar. Në fazën e parë të rilindjes, këto dy levizje u zhvilluan në përgjithësi të veçuara nga njëra tjetra. Pionerët e parë ishin Jeronim Derada dhe Naum Panajot Bredhi Begjil Haxhi. Veprat e tyre njihen si dokumentet e para të rilindjes kombëtare shqiptare. Ato u evokuan në dy momente. E para, pra, lashtësia, dhe e dyta, lufta qerekshekullore të shqiptarve kundër ushtrisë osmane, apo kundër sundimit osman. Derada tregoi se një varg emrash të mitologjisë greke shpjegoheshin nëpërmjet shqipes dhe sepelazgët e kishin dhënë hua kulturës së lashtë greke, njësër elementesh të gjuhës shqipe. Begjil Haxhi shpjegoi se kombi shqiptar është krijuar në të njëjtën kohë me kombet e tjera. Ai ka shekuj, mitologjie, heroizma, politik dhe fetar. Pra keni edhe një pamje të Naum Begjil Haxhit, e kene edhe pamjen tjetër të dokumentit të parë apo abetarja parë të cilin e kishte krijuar Naum Begjil Haxhi. Rilindjet qelën një traditë që kishte në qendër figurën e Skënderbeut si simbol të lirisë dhe të shpirtit luftarak të popullit shqiptar dhe ishin të parët që hodhën bazat e iluminizmit, pra në shtetin shqiptar, asaj kohë. Si pas tyre, pa arsim, pa kulturë, e pa letërsi kombëtare, nuk mund të ecej përpara e të kishte ringjallje të kombit. Në rrugën e racionalistëve francez, ata çmonin rolin e arsyes në njohjen e botës. Sipas tyre, gjithçka ishte në zhvillim gradual, nga më e ulta në më të lartën, nga e vjetra tek e reja, nga e pazhvilluara në të zhvilluarën. Begjil Haxhi i krahason të mësimet me farërat e bimve, nga të cilat ato që bien në rrugë, shkelen, ato që bien në gjemba, mbyten prej tyre, kurse ato që bien në tokë të mirë, japin 100 për 1. Pra një krahasim e Begjil Haxhit, që është krahasim shumë me vend, ai nisej nga parimi se çdo këmbë me gjuhë të veçantë, duhej të kishte një alfabet të veçantë. Derada dhe Begjil Haxhi ishin politikan largpamës në vlerësimin e rreziqeve që i krahasonin, që fakt që i kanoseshin kombet shqiptar, por e kishin besim dhe shpresë për të ardhmen e kombet pavarësisht nga pengesat që kishin përpara pra popullë shqiptar. Po ashtu, Sami Frashëri, rilindës i shquar, ishte ideolog kryesor i Lëvizjes Kombëtare Shqiptare, si kryetar i Shoqërisë të Shtypur Shkronja Shqip, dhan një ndihmës të veçantë në hartimin e abetarës së gjuhës shqipe në vitin 1886. Pra shini pra në figurën e Sami Frashën, është djatha se kranit juaj, dhe vepra e tij e famshme dhe shumë e njohur Shqipëria që ka qenë çështë e çdo të bëhet, pra që është në anën e majt, e botuar në vitin 1899. Krahas kërkesave në fushën arsimore e kulturore, rilindësit parashtruan edhe kërkesa për reforma ekonomike,
shoqërore dhe politike. Në këtë drejtim, ushqua Zef Jubani, i cili ka bërë disa studime mbi gjendjen ekonomike, shoqërore e kulturore të vendit. Ai i kritikonte ashpër ligjet e padrejta të vendit arbitrare dhe gjykatës osmane, që drejtoheshin nga të paditurit dhe shkelnin drejtësi. Pra një farforme, ishte një prej rindazët i cili del kunder ligjeve të perandurisë osmane të fushave të ndryshme. Pra ashtë pikrisht Zef Jubani që ishin në ekranin e juaj. Mirë po, disa nga intelektualet të tjerë shqiptarë, si Thimi Mitkoja, Spiro Dineja, Preng Doci e të tjerë, duke parë acarimin e marrëdhënieve ndërkombëtare në Ballkan, në fund të viteve të 60-ta, mendonin se kishte ardhur koha për një kryengritje të përgjithshme kombëtare dhe për pavarësinë plot të Shqipërisë nga Perëndimi Osman. Përveç kësaj, Thimi Mitkoja mendonte se shteti i ri shqiptar do të ishte i dobët për balë rëzishëve të jashme, prandaj duhet të formante së bashku me Greqinë një mbretri dualiste, duke më mbështetur në modelin e Austro-Hungarisë. Pra, pikrisht është ky personalitet që është në ekranin e juaj, pra Thimi Mitkoja, i cili ka menduar se duhet të formohet një shtet dualist, Shqipëri-Greqi. Detyrat e shtëpisë për këtë njësim simore janë këto. Dy gjësej, pra e para duhet përshkruani rolin e elites intelektuale në zhvillimin e ndërgjegjes kombëtare, dhe e dyta, si duhet të krijohet shteti shqiptar sipas Thimi Mitkos. Mundoni që sa më saktë të shkruani përgjigjet e këtyre dy detyrave. Burimet që kemi përdorur për këtë njësim simore janë këto, që ishin në ekran, që janë të njohur për ju, duke i paraqitur edhe në njësi të paraprakë. Për fund, faleminderit për vëmendje. Shihemi në orën e radhës.